Lerina, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje gjithëve nga unë. Si e? Si, mirë, mirë juve. Mirë, faleminderit. Faktë që jemi çik më në rregull. Si ju kanë të gjithëve? Po shiqyr mirë. Ti si ke qenë? E përgjithshme jam mirë, do të themi. Me këtë situatën? Është normale ti jesh i mërzitur, i stresuar. Po përpiqemi ta marrim çik sa më qetë, sa më butë. Nuk e çabën tjetër, vetë duash kush diçka tjetër s'ke çabën, jemi në pritje të gjithë. E drejt, ke shumë drejt. Gjithë kjo periudhë, ti ke kalu në shtëpi, ke lëviz, e ke thyp pa karantinën? Jo, në shtëpi, sidomos 2 muajt e parë, karantinë të rregull, të rregullësisht. Pra se jo vetëm se i tërë me shakë sa je, nuk i tërë me shakë të më të drejtën, po... Me punën që kemi në profesionin, kjo pa gjumësi, alodhjet, poshtë e lartë gjithmonë, ditë për ditë, natë për natë, e kishim nevojnë që gjumin e kërë. U desh me bojë që pushim. U desh, vërdet dhe thoshim gjithmonë që si ku të kishim mundësi një javë të bjullim telefonat dhe të kjetësonim trurin tonë. Prisim të kjetësoshim një javë, po jo ka shumë, të zgjasë e kështu që të ngeleshim pa punë të gjithë. E kishim nevojë. Gjatë saj periudhe, vetëm je relaksu, apo ke mendu dhe për një këngë tre, për një diçka? Ose ke punu për shemë? Po, jemi po bëjmë një këngë të re si grup, si që jemi. Kemi bërë këngë dhe kemi projekte që i kishim dhe gjysëm para se të nazim të karantina me një fjallë, i kishim në plan për t'imi bashkuar. Dhe po i bëm tani që u liruan pak rrugët, jemi pak më të qetë. Për të lëviz për të regjistru pasaj? Po, për në studio, sepse duhet të lëvizesh me nëse zbëmë autorizim, me zogjë me regula. Tjesht duhet që të nuk e kemi brënda në Vlorë për shumbu, dhe të rojme i kim ku studio. Për të lëviz. Po, këto thanë që dejë në fund të majtë do lirohet gjdoj gjo. Amin. Nuk do ketë më probleme, të faktën... Në atë presim, do zotik shumë të gjithë. Me sa e morëm vesh. Ishte fjalla për në fund qeshorit, diçka e tillë. Plas paktën për Durrësin, Tiranën, duket Shkodra, ishin zonat kuqe. Më dhe fiks ato qytete që ne kemi punë. Tamam. Para një 2-3 ditësh, doli kryeministri dhe tha, dhe në fund të majt, do jetë liru çdo gjë, tha. Edhe kufit, hyrje dalje, do më thënë, edhe lëvizshmëria, do më thënë, pale e pasgjë në gjithë Shqipërinë. Paktën në këshu, tha, e qeli shumë shpetë. Po, do zotit të bëhet shu, të realizohen dhe dasma dhe sebepet e vendet që ka njërëzi, sepse një me këtë punë shjevi, kjo është puna jonë. E drejt, me këto përnotimet e verës, problem shumë, a? Shumë problem është, nuk e dim si do zgjidhet, dhe qiftet për shumë kanë të drejt shumë me situatën kjo, sepse disa nuk gjim bileta që të vinë në Shqipëri, të bëjt dasma dhe tyre që kanë bjullur. Disa kanë frikën, jo po do jenë të kufizuara, jo po do bëhen me... Nuk e di se si po i bëjnë. E drejt. Edhe shumë e vështirë, qoftë për ata, qoftë për ne, që do marrim pjesë. Mu, javë si kaloj, ku po fliqa me Rati për këtë pjesë, po më thonte që kishte dëgju, e më thënë një regull për punën e dasmave, që nuk duhet të këndohen këngë valle, që njerëzit jenë dorë për dorë, edhe po më thonte shumë seriozisht për zotin. I dhash e kje seriozisht apo tale? Jo mërtaj është kje regullat ta për lokalet e dasmove. Ja malakat vare dha kur e mure vesh. Si më mos me knu dha vale dha sepse njerëzis duhet kapen dorë për dorë dha. E kemi menduar dhe këtë dhe biles me qunat me grupin u tharquna duhet të ndërrojmë repertor të mësojmë në rock, hard rock. Tërcime që do jenë largë e largë qiftet mos jenë me njëri tjetërin. Mos anë zjerë më daja në vale qiftin, prindi, kudion, të harrojmë këto. Nuk e din se si do bërë. Po s'ket më rallë. Ma duke të më shumë do bërë si pun humori dasmat si vjetë, do qeshim me njëri tjetërin, se sa kjoft dasmat, dasmorët, kjoft ne orkestra muzikantët. Të jetë një situatë shumë e cuditshme, e vërtet. Tamam, o ishala po bohen, se pasaj qdoj gjë kopsitet edhe zhjidhet. Tamam, gjitha regulojnë, të gjitha regulojnë, ishala bohen. Kjeshtë na i lirot të pak rrugët, të na japin mundësin që ti bëjmë të me i fjallë. Ti harin qoft. E drejt. Shumë vështire, shpër si vjetë nuk e dim, po shpresojmë. Shpresojmë që të vazhdojmë. E drejt, e drejt. Situatat aty në qytet, si ka qenë këtë periudhë kohë?
Në Vlorë qet, qet. Ka qenë qet. Paktën me sa kemi. Shumë qet. Qet edhe me rregulla, ai kanë zbatuar dhe rregullat me sa kemi parë në rrugë, për shembull nuk shikoje brenda orarit që flisnin këmb njeriu, zgjoje rregull deri për momentin. Kemi qenë mirë. Jo, shqyr, shqyr zotit që njerëzit një farë forme e mbajten këtë sitush, këtë regull, vështirë ishte për shqiptarë, nëse shqiptarë nuk të njohë asë iherë, po këtë radhë duket pati frikë edhe umbyllë. Po... Frika bënë, këtë nuk i thanë që druri dori nga parajsa, se ka të në kotët. Frika bënë punë nëse, ka një rol shumë kryesor në jetë. E drejtë. Je shumë drejt. Po inshallah, inshallah nuk po na merr rotacion kjo situatë. Tashi që hapen kufit sepse refugjatët e shkret do vinë gjithë këtej. Sepse ante edhe kanë gjel pa punë, pa lek, me probleme, detyrimisht do kthehen. Të gjithë njerëzit, edhe ne që jemi këtu për shkak të themi nëse nuk do vazhdojnë dasmat, e mendojnë fort ikjen jashtë shtetit që të punojnë punë tjera. Po. Sepse nuk e çabën tjetër. Ata do kthehen këtu. Ata do kthehen këtu, ne do ikim atje dhe nuk e ndoshta ta bëjmë mes rrugës. Bëjmë një ndrim. Bëjmë një ndrim. E tamam. Situata është e vështirë. Në fakt, atje duhet të bëjmë kuraj, jo dëgjoj dhe ta marrim çik me qetësi, me sportivitet se nuk e çfarë bën tjetër. E drejtë, e drejtës. Vështirë. Blerina, të të pyes më shumë për informacion për gjithë publikun e gjerë. Dhe ata që të kanë qef, po dhe ata që nuk të kanë qef, se gjithmonë kanë nga ata që jo. Kanë, si thush, kanë inat, jo se s'kanë qef. Ka që kanë idhut kan e tyre, po e drejt, kanë idhut e tyre, sigur, dikush. Sigur ja ke marrë gjitha, je dinë se si funksionë. Edhe flasë më shumë për kolegët dhe se popli shkret, për vetë muzikë të kërcejt alakate. Ik do të kaloj mirë, popli tje do të kaloj mirë. Ti me muzikën, kur e ke njësë, kur kanë qef fillimit e tuja, qa vitje? Unë tani ishte për të qeshur kjo, po që në fi që e vogël në shkollë me i fjalë, nga që nëna i me Vitori Balili këngëtare gjithë jetën, ka shëguar, është trashëgimi kjo gjë. Më ndini dhe para shkollës që të këndoja këngët e Elber Hoxhës që në ato kora të flasin. Edhe më vinte pak për të qeshur me situatën time. Pastaj ka në Greqinë emigrim, si gjithë të tjere dhe ne si që u bën gjirat situata në Shqipëri. Kur edhe nga Shqipëria në 2008 e kam filluar profesion tamam për të kënduar. Në 2008? Në 2008. Një gogja u bë? U bë, shumë gogja u bë, jo gogja, po u bë gogja. Po, 2008, 12 vite ka dhe? Po, 12 vite. Ti koncertet i ke bërë këtu, jashtë dhe në për diaspor ku do? Në diaspor, po pa tjetër, në diaspor, jashtë të ti brënda Shqipëris, ku do? Ku ka dalë puna, gjithmonë kemi bërbish, kemi thëmë po. Ne artistët gjithmonë po themi shkretet dhe po. Ne themi po dhe aty kur s'është për thonë po, por po nuk kemi që bëjt. Nuk e qarë bënë, është situata dhe është pozicioni t'il toni që... Duhet me qenë gjithmonë allegro, me qenë gjithmonë. Gjithmonë t'jenë mirë dentistat, që na regullojnë buzqeshjen, edhe ne gjithmonë buzqeshjim. Festat andej jashtë, në për shtetet në ndryshme dhe më dhe. Si duken? Si është entuziazmi atje? Sepse ka i diçka shqiptarët vetëm kur janë jashtë vendit, blidhen për qef, kalojnë bukur me njëri tjetrin, thuj mo sikur janë lerë i mallit më shumë, vjen mallin më shumë për vendin, për vendlidhjen tonë me një fjalë, po kur janë jashtë shtetit, edhe kërkojnë gjithmonë këngë prekse, këngë për tabanin ton, këngë patriotike, këngë malli, këngë kurbeti me një fjalë, edhe më shumë e kam ndier. Në çdo vend ku kam shkuar, sinqerisht kam ndier shumë dashuri dhe shumë respekt nga njerëzit, por në Amerikë kam ndier që janë shumë të mallëngjyer kur kam vajt në Amerikë. Shumë mall për vendin, shumë larg dhe shumë vite pa shkelur në Shqipëri, pa patur mundësinë që të vinin dot në Shqipëri dhe ishin shumë të mallëngjyer. Atje kam ndier vërtet që çash kurbeti kur kam vajtur atje. Në Amerikë mirë kanë thënë ata, do shkosh kështu me lotari, po tra lotaria shkon edhe arron kthehesë. Po fikse, detyrohen se kanë familjet, kanë fëmijë, kanë për një jetë më të mirë, njerëzit janë të detyruar. E drejt, e drejt. Shikojeni, sa e vështirë ka qenë në 2008-ën kur erdhe këtu për të kapë ritmin.
Taktike ne faktikisht muzika është kështu, çdo ditë nga i gjoje re këngëtar pafund. Kur ka marrë ka qenë shumë e vështirë të drejtën sepse 18 vjet në Greqi u rrita atje, gjithë jetën atje kur i thon parë fare në Shqipëri brenda ato viteve dhe ishan çik probleme me komunikimin me njerëzit. Sa që më flisin më shumë Jorgo, a vash pak Jorgo, si që mundon për italian Pipino për shumë, unë gjoj lapin Jorgo. Derisa u ambientova, derisa mësova pak rrymën e Shqipërisë, si ishin gjëra tradita jonë, gjëra tona, ishen qike vështirë. Po që u ambientuam shumë shpejt. Në total, sa këngë ke nxjerrë këto gjithë këto vite? Të them në drejtën asnjë, nuk i kam numëruar. Janë shumë? Ja, goxha, shumë nuk mund të them, po janë. Edhe keni plane akoma do nxjerrim. Jo, pa, e s'bojt fjallë fare, se ndryshe, sidomos tash ishe... është pasion. Po se në kjo drejtë fjallë, ka që kjo muaj të që përda për shumë, kisha mëndje në qatë në zjerin tani, qëfar mund të bëjt tani, se të bolë ndëjtëm, në zuri i gry ka mykë kur i thonë. E më pinsoa gjithmonë në të lajfit, ti eshtë ditë për ditë në punë, të rishë vetëm të hënë të martë në shpi. Të ka marë madhe me këndum, duke. Sinqerisht. Me zipres, luma i themu që do ketë se bepin e parë që do marrë ne, sepse ne do shpërteme nuk do pushoj më. Tre muj energjit akumulume. Gjitë dufin do në tjerin, gjitë dufin. Me që jemi në emision, do të bëjmë sefte bashkë. Nuk do presim deri sa të vim live i parë. Qa do në kërosh një gjotë lezeqme? Qa të kesh shefti? Një nga këngët që kanë shumë që i populli që ma kërkojnë kudo që vete përvese o dajo të keqe në jam bërna të dajo në më përvese dajo që është kënga që kanë zirë duat të shohë të sytë një këngë që përgjet kudo që shkoj ma kërkojnë me i fjarë këngë e përqyve, të mund se të nga që kërkojnë populli këshu me ndoj dhe unë që e duan kënga flet vetë nuk pëhet fjale të gjithë emigrantët ku jo që ndodhen, të gjithë njerëzimi i përshëndezë euro gjithë mirat e botës dhe të kemi kurajo dhe durim të gjithë për të situatë dhe do Zotit të mbarën sa më shpejt. Inshallah. Sa më shpejt. Inshallah, Zotit është i madh. Kur dush, fillo, mos e ki problem fare. Pati. Dua të shosyt me lotët si krua Si uj vara mali në pakete tua Dua të shosyt me lotët si krua Si uj vara mali në pakete tua Mjera une mjera si doroj pa tyja Harëm kur s'ka ndjerë që është dashuria Mjera une mjera si doroj pa tyja Harëm kur s'ka ndjerë që është dashuria Shumë mirë Sepse ne jugu e kemi në qikë stilin më të rëmë Nga Shqipëria mes në fjalë kemi ndryshim komplet nga ritmi, nga melodit, i kemi tjetër stil. Vallë të shtruara feminine. Jug. E drejt. Ajo është ajo për shqiptarë të tjerë, ai jugu është si thosh, i pashmangshëm në çfarë do lloj feste të mundshme. I shikon sa dëgjojnë një klarinet për shembull që dëgjojnë këngë popullore i ketë gjithë në vallë, pa përjashtim. Direkt duke dhun supin aty. Ja kësha. Tak, tak, tak. Lerina, unë kam këtu për para klipin, kysh klipi fundit që kënë zjerë për momentin para 5 mujesh. Shoqëria apo mos gabon? Shoqëria, po. Shoqëria pastaj është këngën që nxorëm për vitin e ri me kolegët e mi Ergjys Syka Kleandro Harunaj, jemi grup bashkë. Florian Saçma. Kënga jon, urim për ju, urim. Kënga jon, urim për ju. Po flet për të gjitha, jo vetëm për vitin e ri, po që di un pse përcaktuan të gjithë populli vetëm për vitin e ri, po nejse, është për çdo lloj feste, për çdo lloj gëzimi. Dekori. Ndoshta ajo ka të bëj shumë. Ka të bëj shumë. U faktikisht kam qejf që ne këto të dy këngët i dëgjojmë nga pak, por për secilën duhet të më tregosh nga 2-3 gjëra rreth projektit. Filloj me parën shoqëria, për shembull. Shka për këngë, shka për videon.
Po, këngë për shoqërinë e dhëndrit dhe të nuses me një fjalë. I bekojmë dhe i urojmë në dasëm. Kjo, kurse kënga jo në urim për ju, falenderojmë për shumë dhe urojmë dikush i ka ditë lindjen, dikush i ka dasmën, për çdo gëzim, për Shën Valentin, për të gjitha e përmblodhëm në një tekst. Ju jeni tre këngëtarë aty, apo jo? Patër? Tre primarës, po. Tre këngëtarë dhe klarinetistin. Perfekt. Po, si ju bëtë gjithë bashkë për këtë këngën? Ne punojmë, kemi vite që punojmë bashkë. Kemi pothuajse se 6-10 afërsisht pa i bushur tamam. Jemi grup stabil, kudo që shkojmë bashkë në çdo gjë. Shkojmë bashkë gjithë. Po vetë pjesë e grupit. Dhe mendojmë të bënim këngë treshe të tre bashkë, tre primarës. Mendojmë të bënim diçka të bukur. Dhe vërtet doli e bukur sepse u pëlqeu në popull direkta doli si këngë. U pëlqeu shumë dhe u kërkua nga njerëzit. Dhe tani kemi prapë projektin tjetër prapë të tre bashkë, këngëtar, kolazh, jugu normale. Gjithë shpeti do dalin në Qershor del. Që do nxjerrni. Po, në Qershor del. Shumë mirë. Unë faktikisht do t'i kapim me radhë, do kapim parën shoqërinë, do ta ndjekim pak dhe do rikthehemi prapë në studio. Unë faktikisht sot neve jemi live edhe në Facebook dhe në Instagram. Por në momentin që vëm këngët në Instagram ne heqim audion, sepse na bllokohet live-i dhe deri ve nga e para. Që të gjithë miqt që do ta shikojnë si figurë klipin, i them futuni në YouTube, sepse nuk është vetëm kjo kënga, ka këngë pa fund Blerinës. Ngjoni për çep, ngjeni volumin edhe kërceni. Dhe na dërgoni ndonjë video që jeni duke kërcyer në shtëpi, sepse ne e fusim transmetim si gjithmonë. Ka shumë të tilla. Po, ne na sjellin faktikisht, na sjellin shpesh video. Edhe në fund të emisionit unë i kaloj në transmetim edhe ka gallat, njerëzit allakat. Po normal, e për qe, qe i fli. Tamam. Ashtu të kalojnë çdo situatë me vetëm me kërcim dhe me alegri, se ndryshe nuk zgjidhet asnjë gjë. Okej, neve do ta dëgjojmë tashi. Dhe rikthehemi prapë në studio. Patjetër. Materiali shumë i bukur, ëh. Është originale në dasëm, është originale në dasëm. Pyeta zotin e shtëpi, në qoftë se mundesha me që këngën e kisha gati, i mora leje, pyeti dasmorë të ftuar që kisha, se ndoshta kanë dhe probleme njerëzit që s'duan të dalin për shembull. E drejt. Randa kort, dhe ndodhi brenda në dasëm në realitet. Jo, ka lezet ashtu, gjë gjallë. Dhe te kjo që kemi për shembull, se po e shoh tani këtu para, dasma jonë. Dhe këtu jemi live në dasëm vërtet. Dasma jon, një moment. Po, Kleandra Runa i erdhi syka. Po, do të thuaj. Po, jemi në dasëm dhe aty në të vërtetë. Në Berat është xhiruar. Okej, okay, do ta vendosim tash çik edhe këtë. Edhe do kthehemi prapë. Jemi gjithmonë, përpiqemi të jemi gjithmonë sa më afër me njerëzit tanë, me miqt, me dasmorët, se nuk mund t'i quaj dot dasmor. Përderisa na respektojnë, na vlerësojnë dhe na ftojnë nëse bebet e tyre familjare, unë i quaj miq. Dhe përpiqemi gjithmonë të jemi sa më afër tyre, sa më dhe me dashuri, me shumë respekt për ta. Ja, shumë e drejtë. Shumë e drejtë. Përveç muzikës popullore, ty vetë çat pëlqen apo ku e sheh veten në ndonjë zhanër tjetër, përveç popullores? Po, e shofim në shumë gjera, por nuk i ke mundësi të në Shqipëri që të bësh ato që ke dëshirë për shembull. Kështu që të bashkojmë rrim të muzika për momentin, jemi mirë aty. Okej. Kështu që punë e aktrimit që unë kam patur qejtë për shumë në qëse do të vazhdoj atë isha aktore, të mirja pjesë në filma, prapë me videoklipe që bëjmë ne po thuaj se film gjumën. Po, ashtë. Një dëshirë e kemi mbyllur na njëri kra, e kemi mbuluar me pak fjalë. Shiko, te këto sebebet ose tek festat në për vendet ndryshme që ti ke lëviz, qa ka pas për shemu në i diçka interesante që të ka ngellë fiksim, në i diçka happy, në i moment
gjyfyresh, në defekt në para life-it apo në diçka që të ka ngel kështu mendje, në histori e lezetshme. Ne gjithmonë në grupin jemi më shumë, kalojmë shumë alegri me njëri tjetrin, shumë pare. Edhe të lodhur, lodhje që kemi patur, lodhje që kemi qenë dhe njëa pa pikë gjumi, vetëm na puna në punë, nga dasëm nga dasëm më falë, nga koncertin koncerte kanë qenë gjithmonë jashtë shtetit Shqipëri që duhet të ndodhesh, të mbarosh, të harrish programin. Përveç e kësaj pjese që kemi qenë jashtë masa të lodhur, nuk e kemi dhënë veten dhe gjithmonë e kemi nisur me alegri, para se të fillojmë dhe që të vazhdojmë të puna të mbaronte e tillë. Gjithmonë kemi kaluar bukur kudo, gjithmonë, sinqerisht. Qyfyret janë a më të shumë të atonat, kështu që ti fillosh, do shumë punë. Po me dasmat për shemu, se dasmat gjithmonë kanë gjërat pa pritura, janë kështu. Gjdo dasëm ka një ekstremitet. Se nuk ka shansë. Normal, çdo vend kudo që shkon kanë traditat e tyre, kanë rregullat e tyre. Kështu që përpiqemi të zbatojmë ato që kërkon gjithmonë Zoti i shtëpisë, siç kanë rregullat e tyre, mos të bëjmë të qejfi ton, do bëjmë gjithmonë sipas vendit ku shkojnë ku vemi, të kënaqim njerëzit. Kanë na shumë gjëra kanë. Ju lëvizni gjithmonë si grup, edhe në për ftesat që ju keni jashtë. Nuk është ti ke lëviz vetëm, po gjithmonë me grupin? Gjithmonë me grupin, po. Gjithmonë me çonat, sepse është mbështetja ime, më din punën, më din programin dhe unë atyre për shembull, dhe ndihem shumë kënaqje unë një herë para punës me muzikën që mund të kënaqë popullin. E drejt, ka të bëjë shumë ajo. Një pjesë e këngëtarëve detyrohen të lëvizin edhe vetëm pa grup. Po, ndodhë, edhe mua më kanë kërkuar për shumë të e këpullu, po nga momenti që unë pa fyër askën me i fjale, pa dashë të ofendoj askën, nga momenti që nuk ma di një muzikan, punën tim e programin tim, unë se më mirja me zëmë dhe rinë shpi, nuk edhe në asë i vënd. E drejta, ja. Pse të stimulosh se me muzikan të ri për shumë, të ri më thënë se në... që nuk e bashkëpunu e kam fjallën. E kuptoj. Të fillosh dhe njëherë në i provë, në i diçka që donaj. Një moment caktum për shumë, ka i gafë që del keq. Live është komplet ndryshe nga studio, është komplet ndryshe. Je 100% ti atje për shumë, përfaqëson blerinën në punë, edhe duhet kesh mbështetjen për krajen. Qo se nuk ke të mbështes orkestra jote, ata që ta din punën, vetëm e fjatua ha më të marrë të lekët e tiki, po ne nuk e shikoj ma shumë, ne si grup duam në fund të raton t'i kini halala të lekë edhe t'na vini prapë. Po, është e drejtë shumë, ka të bëj shumë ajo. Me bukur kjo, është fjalla me bukur që t'i kjonë. Fundi fesës është knajsia më e madhe kur gjithë njerëzit, jo vetëm publiku, për dhe ata që... ata të ambientit, apo i zoti dasmës, apo i zoti lokalit, në fund, kur t'jep dorën dhe është shumë i kënaqë, ajo është si tush mbyllja fundit, kapaku fundit që ti si tush je qetë dhe ikën me qetësinë më të madhe, shkosh plollesh pastaj. Patjetër, kur ke dëgjuar fjalën më të mirat, një ngrohtësi, një mbështetje, një falënderim, një respekt të papar nga njerëzit tua, jam e lumtur me veten time që e bëra popullin tim të kënaqur, të ngelen të kënaqur dhe të më kërkojnë prapë prapë për shembull në atë fizik ose në atë vend ku vemi. Kjo është gjeni, jo vetëm që po shmore lekun dhe ike, se nuk është gjithë shka, dhe mi drejten. Artisti le ven vetës, jo është kërësore. Gjithmonë. Kjo është për kujdesi që duhet të kemi. Po, ka të bëj shumë. Ka të bëj shumë. Vura re që ti në Instagram i kja të fancat jo të zjarë, po spektakolar fare. I kam të një shumë pa fund, të... sincerisht, djegi pa fund. Pakten pash vetëm Instagramin, se nuk arrita do të me pa dhe në Facebook, po jam kureshtarë. Që i ke lanë ven vetës aj shumë, sa që njerëzit me vërte, të kanë qef, të vlerësojnë dhe të ndjekin. Jo të duke. Dhe unë i dua shumë sinqerisht, sepse kur shoh veten që unë bëj një live atje para punës, mbi gjithë atje jemi njerëzor, jam një me ta. Nuk ka të thotë VIP-e, ku di unë këto i kanë çikinat them të drejtën këto diplomë që çfarë thon këta, sepse janë ata që na bëjnë që vazhdojnë që këndojmë. Nëse unë nuk do përqesha në popull, do ishte kot që vazhdoja këndoja.
Ata më mbështesin dhe ata më japin forcën që unë të nxjerr një diçka më të bukur herën tjetër, që të pëlqej më shumë prapë te njerëzit që më mbështesin, tek ata që më duan. Dhe i falenderoj pa fund dhe pa mas. I kam të gjithë mrekullueshëm kush më ndjek. Dhe i përshëndes të gjithë. Nëse ishim tani live direkt bashkë në Instagram do të bëna mi. Më e di shumë mirë. Po ti ishin. Po Blerin, do kishim dëshirë për ti çka tjetër live nga ana jote. Para se të shikojmë klipin me grupin që folëm më parë. Do kishim qef për një diçka live. Jo për gjo, po na ngelet ne te emisioni kur ta hedhim YouTube. Këto performancat e live-it ngelen pjesë e jona, kurse klipet detyrimisht duhet t'i heqim. E kuptoj shumë. Falënderimi është i madh, qoftë për ju që bëtë ftesën, qoftë për fansat, njerëzit i gjithë punat që na dëgjojnë, i falenderoj nga zemra, sepse di që mesazhet e mua këtu tani janë pafund. Ju prisin të më dëgjonin live, shumë shpejt do jemi live pranë tyre dhe do zotit hapen rrugët, rregullohet situata të kthehet si më parë siç ka qenë. Do kënaqemi gjithë bashkë. E drejt. Edhe unë po mundohem që duke u rregulluar situata të ndryshoj edhe këtë projektin e emisionit që të kemi mundësi artistët i kemi në studio. Bëjmë muzikë, t'ja kalojmë bukur. Do ishte gjëja me bukur, t'isha me cunat atje. Për shembull, do kishim dhe një diçka super. Do kishim bërë rëmuj të madhe, themun. Do kishim kalu bukur. Zjarë për gjithë bashkë. Do kishim kaluar super. Sinqerisht. I kam cunat, i kam shumë të mirë, grupin e kam të përsosur, kam gjetur për krajen të kata. Jam me fjallë vizë. Pa pikën e frikës, në çdo lloj rrymë kudo që të vemi, di që kam mbështetjen time, kam çunat e mi, për krajen time dhe jam e qetë, ecje e qetë. Ka të bëj shumë. Shumë është mbështetja. Me çfarë do na allakatësh tjetër? A do t'i përshëndes me këngën Shqiponjat në Valle, një këngë tradicionale që flet më shumë për çunat për rinin shqiptare që janë levendët, i kisha krahasuar unë, po që Shqip nuk ke si e përkthene, do kujtoni njërzi se prap kjo me atë, se e ka një qik të paradjukimin, a më i ti me ato fjallet greke. Po që atë bëjnë andina e jugun, atë e pelena e themi fjallet levend, po Shqipëria më përgjithsi jo. Kështu që i krahasova me Shqiponjat në Valle. Edhe i përshëndes. Okay. Shqiponja dole në vale, si lisat e lartë në male, o bobo e doje në pare, është e rënd valja shqiptare, o bobo e doje në pare, është e rënd valja shqiptare. Që është kjo vale, more shokë, ju më ju e kokë më kokë, e do gjeni lua në fena, o si ka tjenë në bot nuk jenë, e tundë një lua në fena, o si ka tjenë në bot nuk jenë. E kemi për levendët shqiptar, për trima cunat shqiptar, ku do që ndodhen, i përshëndesin. Shiko, diçka të vogël, ke televizorin duken me volumë aty. Ule pak zëmë. Na vjen dopje. Të gjohet, a? Po, e ulem. Na vjen dopje, tak si ratë. E ulem, bjo, azje. Ne faktikisht do të dëgjemi që këtë këngën që keme grupin, që folëm shparë. Po. Urimin. Edhe do rikthehemi prapë në studio, unë do të lodhe me një këngë tjetër live prap, po të na këndosh diçka nga. Absolutisht, falodje fare, kënaqësi e madhe, sa të doni. Ja, ta dëgjojmë tash direkte. Patjetër. Dhe rikthehemi prap. U kthyem edhe në studio. Jo, kjo realisht duket sikur është fix këngë për vitin e ri, sepse janë ato dritat, është edhe ambienti festival. Po, nga që zgjodhëm dritat të tilla patjetër, po. Po, faktikisht ambienti këtu ku është konkretisht? Në Tiranë. Janë bërë në Tiranë të gjirimet. Po.
Pritëm sa ikë njerëzit, sa kaloi ora 1 e natës. Jemi plevitosur, themi të drejtën. Ju keni gjithu vonë. Po, sepse ishte 2 net para vitit të ri, datën 28-29, diçka e tillë, më duket mos të gënjej, ose dhe më shpejt, po thjesht donin ta nxitin për vitin e ri këtë këngë. Nga që e kishim bërë, ishte gati, e kishim koncertet rad për televizor, ja shëti thamë, ne bëm kje bëm këngën, pëse mos ta nxitin tani para vitit të ri? Jo, e drejta shu shkonde, sepse janë dhe zbukurimet, eh? A mamë edhe njerëzit ka mendu se ishte vitit të ri, ka shku bukur. Mamë ka përqyër. Edhe është interesante se keni pas mend çdo vend që keni xhiru ka qenë bosh prej orarit. Edhe zorta gjesh Tiranën ashtu. Bosh. Po. Mes tash në kohën e karantinës. Po. Shumë bukur. Edhe shumë bukur. Po ka dalë bukur, doli bukur, mua m'pëlqeu thjesht pastër edhe bukur. Jo diçka e rënduar. Jo, po aty ka vlerën sepse kënga flet vet. Nuk është puna që klipi duhet të jetë patjetër diçka e ngarkuar kur kënga është e bukur. Është kënga që shet dhe mbaroi filmin. Kishte thia gjithmonë që kishte thia qoftë njeriu dhe njeriu vet pasaj e bën dhe punën e tij dhe projekt ndër çdo gjë bën sa më të thjesht, nëse je i thjeshtë vet. E drejtë. Pa komplekse. Një pyetje tjetër të lezetshme. Gjatë gjithë saj periudhe që ti je marrë me muzikë, rezultatet kanë qenë aty ku ti patë mendu ose patë parashiku, apo kanë ngelë akoma gjëra që ti ke pasë, si tush, dëshirë t'i realizosh? Asë për këte periudhe. Nuk ju dëgjova më falë, nuk ju dëgjova fare. Po tani? Tani po, më thuaj. Jo, po thoja, gjatë gjithë saj periudhe që ti je marrë me muzikë, mendon se i ke realizu të gjitha ato që ke pasë në kokë përsa i përket muzikës? Jo, ka akoma shumë gjëra, shumë. E lëm të, a qa do bësh? A jo ato që do bësh? Po, gjatë sa e periudhe, do më thëmë. Ke pasë dhe të planet tjera për shemu që s'ke mund i bësh dot? Që t'ka në gjetë për më mbraba? Normale për arsye se nuk është gjithmoni gatshëm, asë kameramani për shembull. Asne me hapin ton, jo kemi qenë në dasma të zënë të angazhuar jashtë mase në punët në eventet që kemi patur, dhe kanë ngelur shumë gjëra pezu, është mëse normale, sepse kemi shikuar punën njerë, biti gjitha punën. E drejtë, sa është zingjiri, është ritmi, po si e punën nuk bëjnë këto tjera dhe pasaj. Normale, dhe tani përpiqemi t'i vëm para, ato që na kanë ngelur pezu, po i vëm para, avash avash. Një nga një, me ranë. Më the pak më përpara që ke 2-3 këngë që do t'i nxjerrni tash shpejt. Po. Këngë të reja. Thjesht i keni si demo. Mund të nuk munden, jam në studio akoma dhe jam duke u punuar këngët. Domethënë s'mund ta tregosh një diçka kështu. Jo, akoma jo. Do janë surpriza për miqtë tanë, për fansat, për ndjekësit të gjithë. Janë këngë surpriza. Në qershor shpresojmë, gjithmonë shpresojmë, ti përfundojmë. Inshallah, ajo është kryesorja, të mëndë. Kryesorja është ti pishë më prapa. Mundo është ti qosh deri në fund, po. Se... Gjithmonë, nuk e lëm asë një gjë mund... Kjo është. Koha, ora, minuti mund të navonoj, por që si qëllim... Qëllimi do mbarohet, do mbarohet. Blerina, një këngë lezetshme tjetër nga këto të tuat. Se ne nuk arrim do t'i vëm të gjitha dot në klipet. Unë do kisha qef gishim të gju live. Një refren të lezeqem në i diçka t'il. Është janë shumë këngë në fakt edhe nuk di këtë zjedhësh po që unë kam vetë sur të kato që me kërkojnë gjithmonë nga të mija. Të mos da jonë të parin. Pasta gjaku zbëhet uj, janë shumë, po me këngën e dajo se shi u bëjnë që kjo buja që fillova më njëknin. Vite dajo, a ku do i shkoja u këngëtari e dajo, s'po dale se kam djerë dhe këngë të tjera, jam të kju e kam bërë të kjuzikali për shumë, kur bratu atë shosit, jo, dajo në ka, me dajo. I përshëndes dhe ka që duan dajo në të gjithë se e kanë qepë si këngë. O da jo të ke qeno, me revale në shtruaro,
O da jote ke qeno, me revale në struaro, me revale në struaro, se martonë një pino, me revale në struaro, se martonë më një pino. Okej. Këto janë këtë dhe pjatë që përqenë më shumë kudo që shkojmë dhe në dasë mos jemi dhe në koncerte, Dario në tuan. Dario nuk ua hejdo. Kur fiksohen njerëzit, fiksohen, e? Po, është mirë sepse edhe këngë ti qëllon bukur. I nxjerr aty ku duhet. Si pas vëndit ku ndodhemi dhe ne këngëtarët për shëmbull dhe muzikantët. E kuptojmë dasmorin ose popullin në koncert, e kuptojmë në hapat që hesë si e do valen. Tamam. Vetë ma tje kuptojmë, do të shtruar, do ritmike, do talava, që i ndryshojmë. Nuk është e ta pyesin që valet do, që këngë do për shëmbull. Jo, eksperienca, u të shonë. E kap, të kap me sy që për para nuk e len fare të flasi dhe më mirë ashtu është, sepse vinë gjitha aty ke veshi pasaj, edhe këta, edhe këta, edhe këta, edhe këta. Po ka dhe nga ato që përshëndes vetëm filanin, përshëndesim atje, përshëndesim këtu. Ka dhe kështu me fjallë, për vitin e ri bëhet nami vetëm e përshëndetje, natën e vitit ri. E gjithë kohës, e? O, në në çdo 2 minuta. Përshëndetje dhe më thënë, po edhe përshëndetje me këngë për shembull që si duhet të nxjerrim pak jashtë repertorit. Po që i kërkojnë, po ka shumë këngë, shumë që ti ke bërë programin tënd repertorin këngë këto këngë për të thënë, do bësh ato që kërkojnë populli, se pra të ke vajtur atje ku je. Dalë si jashtë planit. Po direkt ke dalë komplet nga programi dhe thua pasaj, ok, dakor, do mbaroj me përshëndetjet e njerëzve, këto që kërkojnë populli, mbaron aty muhabeti. Prap kalojnë bukur, kalojnë bukur. Vërtet se e quajnë të gjithë se është punë e kollajshme, punë qejfi. Nuk është punë qejfi, është shumë punë e lodhshme për dikën, si çdo punë që ka lodhjet e saj, streset e saj, edhe kjo është shumë e lodhshme. Kjo është më e lodhshme faktikisht, sepse kjo është komplet energji, komplet ajër, frym. Puna më e lodhshme është puna frymës. Në përgjithësi njerëzit e shikojnë kështu si diçka, okay, muzika allegro, e qyri shumë të lehtëshme. Diçka lukë të thjesht. Nuk i dinë sikletat. Ka shumë lodhje të madhe, udhëtimet poshtelar dhe je i detyruar të nesme, si kemi mbaruar koncertin, ne për shembull na ka rastisur, kemi patur dasëm në Shqipëri të shtunën, të dielën duhet të mbaronin koncertin në Greqi dhe kemi qenë prapë të dielën këtu në datë sepse kemi patur dasëm këtu. Ua, gjithë kohës rrugës. Gjithë kohës rrugës, pa gjumësia, lodhja, buzqeshja, buzqeshje, do vesh në punë, ti mbarosh se bebin tjetëri, se nuk të ka marrë kohë. Drejt, jo njerëzit nuk i din këto, si tush këto backstage-et. është sakrificë e madhe, por përderi sa ju futëm këti profesioni, do mbajmë dhe përgjegjësit. Po, e drejt, duhet me i dalë balë, s'ke që bërë. Pa tjetër. O Blerin, unë nuk du të taj më ko, s'u bëm gati rreth një orë bashk, plus minus. I bëm një orë vërtet? Është, po, ora është 9:20. Por mu rrim akoma, unë se kam problem fare. Po, ikë në ora dhe nuk e kupton. Unë zakonisht mundohem do me thënë që të mbaj pak orarin, po më shkon emisioni 3 ore i gjysë. Edhe më shkon te i mase. Edhe nuk kuptohet se, mua betë. Që fyre muzike këto, dhe se kur ikë në kohë. Pa tjetë, po aja se kuptova fare tani. Qiko, nuk do të të mbaj më, dhe të letë të lirë, do shikojemi prapë për ti të nxjerrësh projektin e radhës. Pa tjetër, dhe do zotit janë hapur dhe studio të rrugët, gjithka që këndodhemi atje me gjithë grupin, dhe ta bëjmë si që din vetë. Aman. Më lirëshëm, më bukur, më qëtë. Alakatena si që duhet. Pa tjetër. Një mesazh për gjithë fansat që ke sepse ke zjarr. Sinqerisht, un jam mallakat fare domethën me fansat që ke. Komente pafund. Ulla i sytë ngjera ke profili jot. Një mesazh. I falenderoj të gjithë nga zemra. Shumë faleminderit dhe është pak thjesht një falënderim të thuash për ta.
dhe gjithmonë fjalën e duhur për fansat, për njerëzit që të mbështesin, të respektojnë, të duan. Nuk do t'i zgënjej. Këngët që vinë në radio janë shumë të bukura dhe shumë të mira dhe do Zoti të hapen rrugët, të kthehet originaliteti që kemi patur dhe çdo gjë do kaloj super. I falenderoj nga zemra të gjithë pa përjashtim. Gjithashtu dhe juve, kryesorët që na bët ftesën. Faleminderit. Jam shumë e lumtur. Shumë e lumtur dhe do isha më lumtur akoma të ndodheshim në studio, të ndodheshim nga afër. Po sinqerisht u desh dhe mua, si thosh edhe un zi pak për brenda, domethënë me këtë cikletin shumë me Skype. Edhe po do vi momenti që do koordinohen me patjetër gjërat, nuk bëhet fjalë. Patjetër. Do ta djegim, sinqerisht do ta djegim. Patjetër, do kënaqemi shumë, me siguri. Okej. Unë do të ngacmoj në fund, tash që jemi në fund. Po. Një nga këngët e tua që ti e ke më për zemër. E di që nuk i ndan dot, po ato që ti ke më për zemër, do na e bësh pak live dhe ta mbyllim emisionin. Janë shumë këngë, jo vetëm të mia, po unë këndoj të kolegëve të tjerë, janë të nderuar të respektuar për mua, të gjithë pa përjashtim, shumë këngë të bukura, ka Shqipëria, shumë tekste të bukura, që nuk di këtë dalosh, këtë zgjedhësh, këtë lësh me një fjalë. Thjesht do përshëndes të gjithë emigrantët, që e di që e duan të këngë dhe e presin, sa herë që ndodhen në Shqipëri për shumë ma kërkojnë ta këndoj, do këndoj një nga të mirë. Jo nuk bëhet gjakuj, as në pakje, as rëmuj, e letë visi të duje jetë, se plet gjaku në jetë. Ju përshëndes të gjithë, ju falenderoj nga zemra, ju uroj gjithë të mirat e botës dhe do Zotit hapen sa më shpejt, se kurajo. Të falenderoj edhe unë shumë, Blerin. Shumë faleminderit. Besoj u kënaqem, sa do pak apo shumë themi që kemi bërë një puntat të bukur dhe për publikun. Shpresoj të jenë kënaqur. Që artistët në një farë forme të më dhënë t'i lë sa më vetvetja, sa më natural këtu në emision. Për më ato që fyret, flasim lirshëm, kalojmë bukur. Gjithmonë. Mbi të gjitha e pam, jemi njerëz. E drejtë. Ju falenderoj nga zemra, shumë faleminderit. Natën dhe të kalosh mirë. Natën e mirë, faleminderit. Sa më mbarë në projekte. Faleminderit shumë, gjithashtu dhe ju suksese për emisionin. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Natën. Gjithë të mirë. Natën e mirë. Ciao.